Ka sërtuar edhe për sot transmetimi drejt për drejt i programit Kënga Juaj, si gjithmonë në valët e Radio Shkodrës në frekuencën 92 MHz, do qëndrojmë së bashku deri në orën 17:30. Përshëndetje të gjithëve, miqtë e mi dhe mirë se vini edhe në këtë të diel të bukur, duke uruar që dita juaj të jetë sa më e mirë e mundshme, duke e shfrytëzuar plotësisht motën e mirë që na dhurohet, por që duke dëgjuar kënga juaj, si gjithmonë vjen edhe më patjetër. Dhe sot është e vërtet, në fakt dhe ende janë vezët e fundit të diellit në qytet. E vërtet. Duke qenë se edhe dita tashmë duket më e zgjatur, i afrohemi gjithnjë më tepër pranverës, do të thotë shumë e përmendim vërtet. Por sot do ta nisim me artistin e ditës që është Tish Daija, duke qenë se sot do të ishte 96 vjetori i lindjes së kompozitorit më të shuar, unë do të thoja ndër më të shuarit shqiptar, të pentagramit shqiptar të muzikës. E vërtet, është nderi i kombit mbi të gjitha, por që është momenti për të ndalur tek jeta dhe vepra e tij. Tish Daija lindi në Shkodër më 30 janar të vitit 1926 në një familje të thjeshtë. Pa mbushur moshën shkollore, bëhet pjesëtari i korit franciskan ku nën drejtimin e Padër Martin Gjokës dhe Filip Mazrekut merr mësimet e para muzikore së bashku me Tonin Harapin, Qezk Zadeën, Luk Kaçen dhe Simon Gjonin. Në moshën 10 vjeçare bëhet instrumentist i bandës muzikore Antoniane që drejtohej nga Prenkjakova. Krimtarin muzikore e fidoi në tingujt e fizarmonikës. Kompozimet e para janë këngët Qik Mori Qik, Ndal Brevash, Me Lulet Bukra, Bjeri Gajdes, Gajdegji e tjerë. Shkollën e mesme kreu në vitin 1947 në qytetin e lindjes, pra në Shkodër. Në vitin 1956, Tish Daija kreu studimin në konservatorin Çajkovski të Moskës. Gjithashtu, ai ka dhënë një kontribut themelor në krijimin dhe zhvillimin e muzikës instrumentale o simfonike, muzikës së dhomës dhe për krijimin e një tradite të çmuar shqiptare të muzikës klasike. Bukur, së bashku me Qezk Zadeën e Tonin Harapin krijuan klasën e kompozicionit në konservatorin shtetëror të Tiranës, ku ka dhënë kontributin e tij si pedagog në formimin e disa brezave të kompozitorëve, muzikologëve, instrumentistave. Mbas studimeve mbrohet në Ministrinë e Arsimit dhe Kulturës. Tish Daija ishte udhëheqësi artistik i ansamblit të këngëve dhe vallëve popullore për 18 vite. 1962-1980. Ishte gjithashtu autori shumë veprave të mëdha muzikore si opereta Lejlaja, opera Pramvera, baleti i parë shqiptar Halili dhe Hajria, bitë e peshkatarit e të tjerë. Ndëroi jetë në moshën 78 vjeçare në 3 tetor të vitit 2003.